Blero dhe Shpat Kasapi kanë qenë miq të ngushtë për shumë vite, duke ndarë jo vetëm raport shoqëror, por edhe bashkëpunime muzikore. Lidhja e tyre ka qenë e njohur në publik si një miqësi tejet e fortë. Humbja e parakohshme e Shpat Kasapit në moshën 40 vjeçare ka lënë gjurmë të thella tek Blero. Ai e ka shprehur disa herë dhimbjen për ndarjen nga jeta të mikut të tij në rrjetet sociale. Së fundmi, Blero ka publikuar sërish një këngë të Shpat Kasapit, duke e shoqëruar postimin me një emoji zemre të thyer, si shenjë e vazhdimësisë së dhimbjes dhe kujtimit për mikun e tij të ndjerë. Na duhet t'ju rikujtojmë se Shpat Kasapi humbi jetën në Itali gjatë periudhës ku po trajtonte djalin e tij, i cili ka disa probleme shëndetësore. Dhe që prej asaj dite, Blero Muharremi e ka dëshmuar në rrjetet sociale vuajtjen që po kalon për humbjen e Shpatit. Ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.